Trajneri i Real Madridit, Carlo Ancelotti, pranon të komentoj edhe çështjen më të përfolur të ditëve të fundit, atë të Gareth Bale, që po pritet të bëhet transferimi më i shtrejt në histori të futbollit. Strategu italian e pranon se zyrtarët e klubit po punojnë për të transferuar në Santiago Bernabeu Wolsianin këmbëshpejt. Unë nuk jam i përfshirë në negociata, por klubi po punon për të gjetur një zgjidhje. Por momenti nuk ka asnjë lajm të ri dhe kjo është ajo çfarë mund të them. Kemi një skuadër të mirë me shumë cilësi, ku gërshëtohet eksperjenca me talentin e të rinjëve. Nuk ka kuptim të flasim për Gareth Bale në këto momente, sepse ai nuk është lojtari Realit, por duhet të presim për të parë se çfarë do të ndodhë, tha Ancelotti, cili sigurisht do të kishte një armë më shumë në duar nëse Bale transferohet te Reali. Mediat iberike dhe ato angleze zbulojnë se klubi spanjoll mund të detyrohet të paguajë rreth 120 milion euro nëse një gjë e tillë ndodh. Atëherë Wolsiani do të thyente rekordin e Cristiano Ronaldos, që u transferua në Madrid 4 vjet më parë për 94 milion euro, por Ancelotti preferon të përqendrohet te grupi që ka në dispozicion.